експерт? Dua të talizoj ashtu, edhe zdoja të talizoj ashtu, po të manjerë është interes i vendi që përfaqësuesit shtetëror të Kosovës të kenë vizita sa më të shpeshta në SHPO, të kenë lidhje sa më të ngjeshur atje. Unë kam një vizitë në SHPO, një javore, të aranzhuar kohë më parë, e cila do të nisë javën e ardhshme, pra do të fluturoj të dielën për në Washington, dhe atje do të zhvilloj takime zyrtare që i kemi paraparë në State Department, në takime me kongresmen, me senator, në institucionet sigurisë amerikane, me think tanket pavarura, me figura politike të rëndësishme atje, si pjesë angazhimit tonë politik që ka një farë traditë të këja historike dhe një relacion të ngushtë edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe lejoni të them kështu qartë, atje do të bëj përfaqësimin e pikpamjeve tona sa i përket zhvillimit të vendit, jo të bëj opozite kundrejt qeverisë, por nuk është ky qëllimi i vizitave. Unë asnjëherë s'bëj opozitë jashtë vendit, edhe në Kongresin e Familjeve Popullore Evropiane, ju keni parë fjalimin tim që ka të bëjë me Kosovën, kërkesën për liberalizim të vizave, kërkesën për antarësim NATO, kërkesën për antarësim BE. Pra, për dallim prej popullistëve, unë nuk dal jashtë ta shoj vendin tim, ose gjërat që ndodhin për të mirë ose për të keq, mundohem të shpërfaq idetë tona. Vetëm ose sham vendin e vet jashtë? Po, tani unë edhe sa kanë qenë pushtet, e shpërfaqin si fitore historike këtë luftën kundër krimit, organizimor, problemeve, kështu me radhë, nuk bëhet, gjuha që fletë jashtë është shumë ndryshë sa që fletë. Mrena, por unë, sekretari LDK-së, unë do të flasë me miqtan në Washington, hapër dhe drejt, si që kemi folur gjithëherë, për dhe për shfaqër pikpamje tona për të ardhmen e Kosovës dhe relacionet që vendi ynë du t'i ketë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po dhe atë se si shojmë ne të ardhmen përbashkët në familjen euroatlantike. Por po them edhe njerëz du ta shoh këtë si një favorizim ndaj dikujt. Me zata e vërasi nuk është prapë. Por unë s'mund ta them. Edhe po tjetë unë s'mund ta them edhe s'du talizoj ashtu, por besoj që kjo do tjetë vetëm fillimi vizitave që do të kemi atje. Edhe më të ngjeshura, më të shpeshta edhe më koordinuese, edhe besoj edhe uroj që edhe institucionet e vendit kenë një relacion të tillë në këto momente të rëndësishme për vendin. Zoti Abdiziku, plani franco-kosovar.